Në Kosovë, ambasada amerikane financoi një kamp dimëror për një grup fëmijë shqiptare serb nga pjesë të ndryshme të vendit. Gjatë disa ditëve, përveç lojës, atyre ju dhanë mësime për ripajtimin ndërmjet komuniteteve dhe për ndërgjegjësimin për pasojat e trafikut njerëzve dhe lëndëve narkotike. Kampi u organizua në Brezovic, një qendër e njohur skish në Kosovën jugore. Të ndjekim korrespondentin ton Besim Abazi. Rreth 30 fëmijë të përkatësive kombëtare shqiptare serbe për disa ditë me radhë mblodhen në një kamp shumë etnik të financuar nga ambasada amerikane në Kosovë. Për disa ditë me radhë ata morën mësime për ripajtimin ndërmjet komuniteteve, ndërgjegjësimin për pasojat e trafikut të qenieve njerëzore dhe përdorimit të narkotikëve. Të mbledhur në qendrën e skimit në Brezovic në Kosovën jugore, ata shprehen të kënaqur me organizimin e kampit. Florentina Korani nga fshati Pozhërani, komunës së Vitis në Kosovën lindore, dhe Jelenka Stojković nga fshati Jazhinc në jug të Kosovës thonë se kampi ka krijuar mundësi të mira mësimi e shoqërimi. Po do me thonë, mësi trit janë e ardhmja e Kosovës, atëherë na po dojmë i rritë në frymën e tolerancës, edhe pse na shta nuk duket me shumë nam këj kamp, amo rëndësia ti është shumë e madhe, do me thonë në kjo është rëndësia ti është shumë e madhe, tuk se është temë kryesore toleranca, e cila du të më kanë e pranishme normal e gjithë të konë, mes shqiptarve dhe tjerave përkacive komtare. Pala, po si se družimo, ne pravimo razlike, između nama nema razlike. Është shumë bukur, të gjithë shoqërohemi dhe nuk bëjmë dallime ndërmjet nesh, të gjithë jemi njësoj dhe vërtet shumë bukur për ja kalojmë së bashku, edhe pas kampit ne vazhdojmë të kontaktojmë edhe në përmjet rrjeteve sociale. Po Lengelshtën nga ambasada amerikane thotë se fëmijët po mësojnë shumë gjëra në kamp, ku veç tjerash po zbulojnë gjërat e përbashkëta. It's important that the future leaders of tomorrow. Është më rëndësi që udhëheqësit e së ardhmes po bëhen bashkë në atmosferë të tillë dhe po njihen me njëri tjetrin, dhe zoti Engelshtad, duke vënë theksin tek roli që luajnë në kamp edhe pjesëtarët amerikan të KFOR-it. Togeri Bruce Lester, pjesëtar i forcave paqëruese amerikane, thotë se kampi është një ngjarje shumë e mirë. It gives the children an opportunity to kind of hang out with people from all over Kosovo. Ai u jep mundësi fëmijëve të bëjnë bashkë me fëmijë nga gjithë Kosova dhe mendoj se u jep atyre mundësi të shohin se njerëzit janë njerëz pavarësisht nga cila pjesë e vendit janë apo të çfarë përkatësie etnike, thotë Togeri Lester, i cili vjen nga Karolina e Jugut ku borra nuk është shumë e zakonshme. This is a lot of snow for me and there's është shumë borë për mua, asnjëherë nuk kam parë si sot, thotë Togeri Lester, i cili bashkë me ushtarët e tij ishte bërë pjesë lojës me borë me fëmijët. Ivica Samardžić është drejtori ekzekutiv i kampit. Ai thotë se fëmijët në këtë kamp kanë mundësi që përveç mësimeve të merren me vëmendje jashtë shkollore, ndërsa përbërja e tij është vlera më e madhe. Znači kampa je veoma veliki zato što je multietnički i prikazuje da je rëndësia kampit është faktin se është shumë etnik dhe paraqet një pamje të tillë të Kosovës. Fëmijët janë nga të gjitha anët e Kosovës, shoqërohen, luajnë, mësojnë dhe me një fjalë është mrekulli. Kampi është zhvilluar në kohën kur Kosova po kremtonte 5 vjet të shpallisë së pavarësisë së saj, edhe për zotin Engelshtad kampi, sikurse edhe vetë qendra e skimit në Brezovic, është një shenjë mirë për mundësinë e ripajtimit ndërmjet komuniteteve. I think if you look around Kosovo on the 5th anniversary, there's a lot of signs of people living and working. Nëse i hidhni një sy gjithandej Kosovës në 5 vjetorin e pavarësisë, do të shihni se ka mjaft shenja që njerëzit po punojnë dhe jetojnë në harmoni, dhe ne shpresojmë se kjo do të ndodhë në tërë Kosovën. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Brezovicë.